Spitali Laçit, një nga institucionet shtetërore të dëmtuara rënd nga tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019 të shembur, që në orët e para të mëngjesit të së premtes, fadromat inspektoriatit kombëtar për mbrojtjen e territorit nisën punën për prishje në objektit 3-4. Prej 26 nëntorit, kjo godinë, për shkak të dëmtimeve dhe rrezikshmërisë që paraqiste, u mbyll. Gjatë gjithë kësaj kohe, banorët e kurbinit, të gjitha vizitat e planifikuara I kanë kryer në spitalin e Lezhës dhe e Tiranës, ndërsa urgjenca e qytetit është vendosur në ambiente të një qendre bamirësie. Spitali Laçit do të rindërtohet nga fillimi, pikërisht në vendin ku ka qenë më parë. Sa kaq të planifikuara për të shembur në kurbin, janë dhe komisariati I policisë dhe disa institucionet e tjera të cilat janë vërsuar të pabanueshme. Gjithashtu, për të prishur janë edhe 21 pallate të tjera të dëmtuara rënd nga tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019.